U bënon për herë të dytë. Floriana Garo tregon kur do ta shohim sërish në ekran. Moderatorja shumë e dashur për publikun Floriana Garo u bënon për herë të dytë në fund të vitit 2019. Pas vajzës ajo ka sjellë në jetë dhe një djalë të cilin e ka pagëzuar me emrin Priam. Së fundmi moderatorja ka qenë ftuar në një emision të mëngjesit ku nëpërmjet një lidhje telefonike ajo ka folur për rikthimin e saj në ekran. Ajo shpreh se ka pasur oferta, por nuk ka asgjë konkrete për momentin. Unë momentalisht nuk e kam kërkuar dhe prandaj nuk ka pasur diçka konkrete. Është ligji i tërheqjes, është prehur moderatorja. Megjithatë ajo ka shtuar se nuk ka hequr dorë përfundimisht nga ekrani. Floriana shtoi se tashmë kërkon emisione më serioze për një audiencë më të pjekur. Kujtojmë se më parë Floriana ishte moderatore emisioneve të showbizit.